Të nderuar të shikues, mirëmbrëma, jemi së bashku në këtë hapësirë televizive për të transmetuar edhe një lajm shumë të rëndësishëm. Një ndryshim të madh në garën presidenciale amerikane. Joe Biden ka vendosur që të tërhiqet nga gara për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti amerikan ka njoftuar me anë të një letre të postuar se nuk do të kërkojë një mandat të dytë në krye të shtëpisë së bardhë. 81 vjeçari shkruan: "Ka qenë deri më i madh i jetës time që t'ju shërbeja si president. Edhe pse kisha ndërmend që të kërkoja një tjetër mandat, mendoj se është në të mirën e partisë sime dhe vendit tim që unë të tërhiqem dhe të përqendrohem vetëm në përmbushjen e detyrimeve të mia si president deri në fund të mandatit aktual." Joe Biden theksoi se gjatë javës do të dalë në konferencë për shtyp për të dhënë më shumë detaje në lidhje me vendimin e tij. Në letrën e postuar në rrjetin social X, Biden shton se nuk do të mbështesë asnjë kandidat përfshi Kamala Harris që ta zëvendësoj atë. Donald Trump ka reaguar pas vendimit të Joe Biden për të tërhequr nga gara presidenciale kandidati republikan për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një telefonat me CNN disa minuta pas njoftimit të bujshëm për të tërhequr. U shpreh se Biden do të kujtohet nga historia si presidenti më i keq që ka pasur ky vend. Edhe pse ende nuk është e qartë se kush do të jetë kandidati demokrat pas largimit të Joe Biden, Trump tha se zëvendës presidentja Kamala Harris do të jetë më e lehtë për të mundur se sa do të kishte qenë Joe Biden. The man is tough. He is tough and he'll fight for every American. Do të shkojmë tani të nderuar të rishikues në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin e A2CNN, Gjevair Qardaku, i cili do të na flasë më tepër në lidhje me këtë ngjarje, një ngjarje e cila, Gjevair, përshëndetje, pritej apo jo pasi kishte zëra që gjatë kësaj fundjavë Joe Biden do të jepte dorëheqjen. Suela, të përshëndes. Atëherë ka qenë e vërtet, ka pasur pritshmëri, sidomos është rritur më shumë presioni ndaj presidentit aktual të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden për të tërhequr nga gara, për shkak edhe të rezultateve të arritura, sidomos pas debatit të parë presidencial përballë Donald Trump, ku duk shumë pësoj një humbje në ato përbaldje verbale me së dyve në çështje të ndryshme, por gjithashtu edhe më pas është përgjegjësuar ndjeshëm edhe në çdo dalje të tij publike, edhe me gafat gjatë samitit të NATO-s, në përmbyllje të samitit të NATO-s, ku ju referua presidenti i Ukrainës si presidenti i Rusisë Vladimir Putin. Kjo shtoi edhe më shumë shqetësimet nga ana e demokratëve që Joe Biden, presidenti aktual i Shtetit Bashkuar të Amerikës, mund të mos jetë në gjendje që të garojë apo të fitojë ndaj rivalit republikan Donald Trump, gjë e cila ditës ka shtuar edhe presionin, por ishte njoftuar edhe ditë më parë ose në orët e fundit që do të kishte një sinjal apo një tërheqje zyrtare të presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës nga gara presidenciale, dhe tashmë ka ardhur pasi demokratë të ndryshëm përfshirë edhe zyrtar të lartë apo edhe ish president, duke përfshirë këtu edhe vetë Barack Obama, ku zoti Biden ka shërbyer në dy administratat e tij për 8 vite si nën president, ka shprehur edhe ai ato dyshimet që Joe Biden mos ishte në gjendje që të fitonte ndaj Donald Trump dhe ishte rreshtuar ndoshta disi edhe nga ana e skeptikëve, duke përfshirë këtu edhe zonjën Pelosi, e cila ka qenë një nga figurat më të larta mes demokratëve që ka kërkuar zëshëm tërheqjen e Joe Biden nga gara për president, duke ngritur edhe ajo ato shqetësimet që përballë është një Donald Trump i furishëm që tashmë ka marrë edhe një hov tjetër pas atij atentati që u bë duke përdorur gjatë fushatës, por gjithashtu nuk e kanë ndaluar sulmet edhe ndaj zotit Biden, duke përfshirë këtu edhe në reagimin e fundit, qoftë edhe në telefonatën që ka bërë CNN, pra gazetarët e CNN me kandidatin republikan për president Donald Trump, ka shprehur edhe me ato fjalët që i referohet shpeshherë që ka qenë presidenti më i keq në historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, duke përsëritur kritikat apo ndoshta edhe atë që ka përdorur edhe gjatë fushatës, edhe gjatë debatit, që
aktualisht Joe Biden nuk është i përshtatshëm për të zhvilluar apo për të kryer detyrën apo postin, për të mbajtur postin e presidenteve të shteteve dhe presidentit të shtetit bashkuarat Amerikës, nuk bërë kështu që nga të ketë presion nga të gjitha anët, por ai që ka kulmuar më shumë ka qenë presioni mes vetë demokratëve që ja kanë shtyrë edhe presidentin aktual, që të japë dërheqjen nga gara aktuale, duke theksuar që nuk do të pranoj nominimin e partisë demokrate për të marrë kështu, ndoshta për tentuar që të marrë edhe njëherë drejtimin e shtëpisë së bardhë në zgjedhjet e 5 nëntorit, por ajo çfarë bëri deri diku Habibu, themi, ishte edhe mbështetja direkte që i ofroi nën presidentës së tij Kamala Harris, pasi pritej që në garë mund të ishin edhe figura të tjera që mund të hynin në këtë pikë të garës mes demokratëve për të përballur kështu me Donald Trump. Nëse flasim për figurat, Xhevi, të cilët ose kandidatin e mundshëm që do të zvendësoj Biden në këtë garë, a mendoj se do të jetë Kamala Harris apo do të jetë dikush tjetër nga partia e tij? Në këtë pikë mendoj që më shumë shanse ka faktikisht Kamala Harris, nën presidentja aktuale e Shteteve Bashkuara të Amerikës, duke marrë edhe atë mbështetjen fillestare nga vetë Joe Biden, duke shumë figura si Biden apo edhe zyrtarë të tjerë të lartë brenda Partisë Demokrate do të rështohen karshi Biden, duke një struktuar edhe nga vetë ish presidenti amerikan Barack Obama, por edhe Nancy Pelosi, por edhe Chuck Schumer, edhe shumë figura të tjera ndoshta mes demokratëve do të shprehin edhe ata orë pas ore mbështetjen për zonjën Harris, pasi nëpër sondazhet të paktën ka një performancë më të mirë se Biden, nëse do të vihej përballë zotit Trump në këto kushte ku gjendet Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me këtë retorik apo me këtë formë që ka marrë aktualisht fushata zgjedhore presidenciale e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, duhet të presim edhe zyrtarizimin se kush do të jetë faktikisht mes demokratëve që do të marrë edhe atë nominimin zyrtar, dim tu që në mes të kushtit bëhet konventa e demokratëve ku do të dalë zyrtarisht kandidati i demokratëve për zgjedhjet. Por nëse ne marrim në konsiderat pikërisht të kandidatura, të Kamala Harris, dhe duke patur parasysh deklaratën që bëri Trump më një herë pasi mori vesh lajmin se ai e ka më të lehtë që të mund Kamala Harris, çfarë mendon? A është kjo e vërtetë apo ka ardhur momenti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kenë një president e femër? Dhe a është Kamala Harris e gatshme për këtë rol? Faktikisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës prej kohësh e kërkojnë një president e femër, grua, dhe sot fakti që shansi më i afërt për të arritur këtë ka qenë 8 vite më parë, kur në garë ishte Donald Trump për republikanët dhe në kampin demokrati ishte Hillary Clinton, por që rezultati asaj gare përfundoi me fitoren e zotit Trump. Megjithatë, duke analizuar paksa edhe figurën e Kamala Harris si nën presidente në këto 4 vite në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka qenë një figurë, le ta themi kështu, që është kamufluar shpeshherë edhe me udhëtimet që ka bërë jashtë vendit për të çuar përpara diplomacinë jashtë së Shtetit Bashkuarat Amerikës, nuk ka pasur ndonjë rezultat pozitiv, le të themi kështu, që për të dalluar ndryshe nga se ka bërë presidenti aktual Joe Biden kur ishte nën presidenti i Barack Obamas. Puna e tij ka qenë jashtëzakonshme si në fushën e diplomacisë së jashtme, në vizita që kryen të shpesh si në Ukrainë, në Rusi apo edhe në Europë, edhe në Azi, në vende të ndryshme të botës, ka pasur një pesh tjetër karshi Kamala Harris, nëse dëshirojmë kështu që t'i krahasojmë të dy si nën presidentë, dhe kështu që është një figurë e pa eksploruar më parë faktikisht ajo e Kamala Harris. Pritet shumë që të ketë deklarata gjatë kësaj periudhe nga vetë zonja Harris, megjithatë në atë reagimin e parë apo në përballjen e parë verbale në distancë që kërkoi me rivalin e saj, ai që është J.D. Vance nga kampi republikan, që është emëruar zyrtarisht si nga republikanët, por edhe nga vetë Trump, si bashkandidati zyrtar i Trumpit për këto zgjedhje presidenciale, në rast se fitojnë republikanët që të emërohet si nën president,
duke kritikuar kështu edhe politikat e tij. Megjithatë, duhet presim, duhet shohim se kush do të jetë në të vërtetë kandidati zyrtar nga demokratët në këtë sfidë. Por nëse jemi pastaj në kampin tjetër, në kampin republikan dhe shohim pozicionin e Donald Trump, duket se republikanët po vinë sa shumë edhe më tepër të bashkuar në këto zgjedhje. Për më tepër Donald Trump, i cili ka marrë më shumë krah nga pas atentatit që u krye, a duket se ai e ka tashmë të sigurt fitoren apo shumë shpejt për të folur në këtë fazë? Është shumë shpejt për ta thënë faktikisht me siguri të plot, megjithatë sondazhet kanë nisur që të flasin që pas atentatit që u bë zoti Trump dhe fatmirësisht dhe mrekullisht ka shpëtuar ndaj atij atentati të dënuar si nga demokratët, nga mbar politika në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në mbar botën. Megjithatë i ka dhënë një shtys tjetër si të theksova fushatës së zotit Trump, tashmë duke fituar pikë të ndryshme politike, por edhe duke i dhënë edhe një forcë më të madhe të vimë edhe të ti, duke parë këtu që dalja e parë publike pas atij atentati të dështuar ishte konventa republikane, ku me mira njerëz kishin shprehur dëshirën për të marrë pjesë në këto konvent, por gjithashtu dukshëm edhe të vimet e radhës ka një interesim shumë të madh të amerikanëve për të marrë pjesë pra në këto të vimet elektorale që do të zhvilloj, që planifikon të zhvilloj Donald Trump në shtetet ndryshme të Amerikës, duke i dhënë kështu ndoshta edhe një sinjal demokratëve që zoti Trump në këto zgjedhje po shkon, nuk mund ta themi që po shkon gati i fituar, por me një forcë edhe më të madhe pas atij atentati, pasi amerikanët vlerësojnë ato çfarë thot Trump dhe ato çfarë bën Trump, duke e konsideruar shumë prej atyre votuesve të aktën republikan një mrekulli faktin që ka shpëtuar zoti Trump, dhe prandaj duhet ta mbështesin atë edhe më fort, duke konsideruar që kërcënimi që kërkoi pak në të merrte jetën zoti Trump vinte nga kampi tjetër, nga demokratët që kërkojnë me çdo kusht ta ndalojnë zotin Trump që të rikthehet në shtëpinë e bardhë. Gjithsesi tashmë një pyetje që ndron në mendjen e të gjithëve: kush do të jetë zvendësuesi i Biden në garën presidenciale nga demokratët? Kush do të vendoset përballë Donald Trump? Unë të falenderoj për këtë intervistë dhe të uroj edhe punë të mbarë. Miropafshim. Të nderuar televizionistë, ne ishim këtu me gazetarin e Adysin Xhevair Qardaku për të folur pikërisht në lidhje me këtë lajm, i cili nuk mund të themi se erdhi shumë i papritur, pasi kishte zëra të fuqishëm që Joe Biden do të tërhiqej nga gara presidenciale. Kjo pas kërkesave të shumta si nga mbështetësit e tij, nga përfaqësues të rëndësishëm të partisë së tij, apo dhe vetë nga sponsorët e fushatës së tij elektorale, të cilët së fundmi kishin vendosur të mos e sponsorizonin më, por të tërhiqeshin nga gara duke kërkuar dorëheqjen e tij. Dhe kjo pas gafave të një pasnjëshme që ka bërë ai në daljet publike, dhe më në fund duket se ajo që i vuri vulën ishte edhe sëmundja e tij me Covid. Dhe në fakt Joe Biden kishte thënë më herët se ai do të tërhiqej nga gara vetëm po t'ja kërkonin mjekët. Dhe me sa duket sëmundja e tij e fundit, infektimi me Covid, me koronavirus, duket se kanë peshuar më shumë, apo ka qenë ajo pika e fundit që e ka derdhur gotën për Joe Biden. Ndërkohë që ne do të vazhdojmë të kemi lidhje të tjera gjatë të edicioni me diplomatë, analistë dhe politikanë, të cilët mund të na sqarojnë më tepër në lidhje me këtë vendim dhe me atë që do të ndodhë tani në politikën amerikane, po sigurisht edhe ndikimi që do të ketë në politikën botërore ky vendim i Joe Biden. Derisa të vazhdojmë lidhjen e radhës, ne do të shohim edhe informacione të rëndësishme nga rajoni. Kështu në kronikën në vim do të ndjekim edhe deklaratat më tejshme për sa i përket situatës në rajonin e Ballkanit dhe në Kosovë. Është jetike për sigurinë në Ballkan dhe në Evropë që aktorët armiqësor të mos lejohet të rindezin konfliktin në Kosovë. Deklarata ka qenë e deputetes britanike Alicia Kearns, teksa publikoi foto të takimit në Britani me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani. Gjithmonë kënaqësi të takohem me presidentin e Kosovës për të diskutuar për sigurinë dhe stabilitetin në Ballkan dhe Evropë. Ajo është me të vërtetë një fuqi dhe është jetike që të mos lejojmë aktorët armiqësor të rindezin konfliktin në Kosovë, ka shkruar Kearns në Facebook. Osmani në Britani mori pjesë në samitin e Komunitetit Politik Evropian, ndërsa pati edhe një takim të posaçëm me ata që i vlerësoi miqtë të Republikës së Kosovës, të cilët vazhdojnë të jenë kampion të aleancës me Mbretërinë e Bashkuar.
Ushtria Izraelite publikoi pamjet e sulmeve në ato që ata thanë se ishin objektet e ruajtjes së armëve të Hezbollahut në Libanin jugor. Pamjet u postuan në Telegram së bashku me një mbishkrim, ku thuaj se sulmet kishin në shënjestër objekte që mbanin raketë dhe armatim shtesë. Sulmet izraelite shënjestruan një depo që ruante municione që i përkasin grupit të armatosur libanez Hezbollah në Libanin jugor, thanë tre burime sigurie për Reuters. Sulmet në qytetin Adion, rreth 40 km në veri të kufirit të Libanit me Izraelin, shkaktuan një varg shpërthimesh të forta të dëgjuara nga dëshmimtarët në të gjithë jugun e Libanit. Të paktën 4 civil u plagosën nga sulmet. Tre të vrarë dhe një tjetër i plagosur është bilanci tragjik e një atentati të ndodhur mes natën e së shtunës në qendër të Memalijait. Policia dyshon se shënjestër e këtij atentati ka qenë 74 vjeçari Shyqyri Kalemi për shkak të kaluarës së djemve të tij, ndërsa dy viktimat e tjera kanë qenë të rastësishme në lokal. Policia dhe forcat rinea janë në zonë për kapjen e autorëve të këtij krimi të trefisht. Një masakër e vërtet ka trunditur qytetin e vogël të Memalijait mes natën e së shtunës. Tre persona mbetën të vdekur dhe një tjetër i plagosur nga breshërit e armëve automatike, që u zbrazën pranë një lokali në qendër të Memalijait. Të dhënat e para hetimore të policisë dyshojnë se shënjestër e këtij atentati ka qenë Shyqyri Kalemi, 74 vjeç, i cili ka mbetur i vdekur në vend. Nga të shtënat automatike në vend ngjarje, mbetën të vrarë edhe Gledian Muka, kamarer i lokalit, si dhe një tjetër klienti i rastësishëm, identifikuar si Marcel Çela. I plagosur rënd nga kjo ngjarje mbeti edhe vëllai i viktimës, Kalemi, Artur Kalemi, i cili po mbahet nën kujdesin e mjekëve në Spitalin Rajonal të Gjirokastrës, me plagë në këmbë dhe krahror. Pas kësaj masakre, që nuk ishte dëgjuar në Memalijaj as në vitin e mbrapsht 1997, autorët e dyshuar, të cilët dyshohet se kanë qenë tre, janë larguar me një autovetur në drejtim të Mallakastrës dhe kanë ndjekur më pas mjeti në fshatin Bejaj për të humbur gjurmët. Ne vazhdojmë tani të nderuar televizionistë me një tjetër lidhje të drejtë për drejtë. Do të lidhemi me profesor Lutfi Dervishin në një lidhje telefonike për të folur pikërisht për atë që është ngjarja e fundjavës, por në fakt edhe ngjarja më e rëndësishme e kësaj stine të verës përsa i përket politikës ndërkombëtare. Joe Biden ka dhënë dorëheqjen. Përshëndetje profesor dhe mirë se vini në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne. Flasim pra për Joe Biden, për dorëheqjen e tij dhe e nisim me atë se çka nën kupton kjo dorëheqje për politikën në Amerikë, por edhe më gjerë pastaj nëse e shohim në nivel ndërkombëtar. Përshëndetje Suela, dorëheqja si thua ishte një lajm jo dhaq i befasishëm duke pas parasysh dinamikën e ngjarjeve të javëve të fundit dhe presionin rritje liderët demokrat që mënyrë privat apo publike filluan të i kërkojnë zotit Biden të jetë të dërhiqe nga gara. Dhe ky nuk është një situatë që ka precedent, dhe thënë po thuaj se 100 ditë para ditës së zgjedhjeve, demokratët dhe duhet që të përcaktojnë zëvëndësin e Kamala Harris. Dhe presidenti Biden pritej për shkak të moshës, për shkak të profesionit, në kuptimin që detyra e presidentit është një detyrë që të plak edhe më shpejt se çdo detyrë tjetër. Dhe duke qenë te 81 vjeç, problemet që ka shfaqur, harresat, lapsuset dhe për më tepër debatin e parë presidencial ku dukshëm humbi dhe duke referuar edhe sondazheve që nëse në mandatin në garën e parë për ballë Trumpit ai ishte në avantazh, tashmë është në dizavantazh, pra ishin të gjitha, si thua, parametrat që tregonin që demokratët mund të kishin shanse shumë minimale me duke u përballur me presidentin me kandidatin ish presidentin Donald Trump. Në shtesë të kësaj, edhe ngjarja e javës kaluar ditës shtunë, atentati dështuar ndaj zotit Trump, aty të rriti popularitetin për mënyrën se si reagoi. Kujtojmë këtë fjalimin në konvent, që dhe mos pjesa e fjalimit që kishe tekst të shkruar, a i mori si të ashtë shumë përkrahe. Dhe tërheqja e
sot, që është ditë e diel, e zotit Biden tani mbetet një lloj pikpyetje çfarë energjie do të prodhojnë demokratët. Dhe ajo çfarë është interesante është për të parë se si zhvillohet betejë politike edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm pak minuta më parë kryetari i Kongresit që është republikan kërkoi madje dorëheqje nga detyra, nëse zoti Trump, nëse zoti Biden tha që do të përqendrohen tashmë vetëm në përmbushjen e detyrës si president këtë ditë. Momentin e rotacionit të 20 janarit të 2025-s, kryetari i Kongresit, që është republikan, tha që nëse nuk është në gjendje të garuar, atëherë do të thotë që është më mirë që të japi dorëheqjen edhe në të mos vazhdojmë garën. Pra, gara më interesante në historinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sepse do kemi përballë një ish president që kërkon një mandat të dytë, do kemi përballë një kandidate zonjë, siç është rasti i Kamala Harris, në gjithë se kesh një tuash një përsëritje me rastin e Hillary Clinton në 2016, do të kemi një dinamik të re të garës, pa u futur në çështjet kryesore të fushatës, siç kanë një prej cilëve është aborti në SBA. E çfarë mbetet me interes për pjesën tjetër të globit është çfarë drejtimi do të marrë Amerika, sepse këtu nuk është thjesht çështja se kush do ta udhëheq Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 4 vitet e ardhshme, por çështja është me si do të jetë marrëdhëniet me NATO-n, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës si thuaç kanë pjesën kryesore, si do të jetë marrëdhënia me Rusinë, si do të jetë marrëdhënia me Kinën. Pra janë shumë gjëra si thuaç në pikpyetje. Por vendimi i sotëm hap edhe një herë debatin, do të thënë çfarë drejtimi do të marrë Amerika, jo vetëm thjesht për 4 vitet e ardhshme, por edhe në dekadën që kemi përpara. A mendojmë se tani Donald Trump e ka më të lehtë për të fituar garën presidenciale para cilëdo kandidat që mund të zgjidhë Partia Demokratike, sidomos përpara një gruaje si Kamala Harris, pasi amerikanët asnjëherë deri më tani nuk kanë votuar një grua? Po, zoti Trump e pati më të lehtë që nga shtuna e kaluar, për shkak asaj që tha më sipër, atentatit dështuar në mënyrën se si reagoi dhe qëndrimi që kanë bërë fjalimit në konventën e republikanëve. Por tani është momenti i parë, do të thotë kush do të jetë biletë e rrit, se nëse 14 milionë amerikanë votuan për presidentin Biden dhe Kamala Harris, tani të shohim se kush do të jetë kandidati i ri, si do të shkojë çështja e donatorëve, sepse pati një lloj ngurrimi nga ata për të mbështetur fushatën e zotit Biden, dhe si do të shkojë debatet. Kështu që deri sot qartësisht zoti Trump ishte i avantazhuar, por duke filluar nga nesër do të shikohet se çfarë janë shanset, domethënë do të shkojnë drejt një gare më të ngushtë apo do të vi duke u thelluar në favor të zotit Trump. Dhe për sa i përket pikërisht kandidatëve të cilët janë rreshtuar, jam e bindur që tani brenda Partisë Demokratike dhe që duan të zvendësojnë Joe Biden, flitet për një numër guvernatorësh të cilët përfaqësojnë edhe frymën e re të Partisë Demokratike. Sa shanse ka të zgjidhet njëri prej tyre dhe kjo frymë e re e Partisë Demokratike të vendoset në drejtimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Do të kuptojmë një gjë që partitë politike në Amerikë nuk kanë organizimet si në Europë, ashtu siç i perceptojmë ku është partia që merr vendimin, janë më tepër primarët që vendosin, si thuaç grupi i militantëve apo fanatikëve që përcakton garën, dhe kjo shpjegon edhe faktin që Donald Trump si thuaç e ka personalizuar Partinë Republikane. Për momentin që flasim, pikpyetja e parë ishte në tekstin e dorëheqjes së presidentit Biden, nuk përmendin mbështetjen për Kamala Harris, pavarësisht se për mbështetje që i ka dhënë. Por pak minuta më pas, sa i bërë një deklaratë tjetër që e mbështeti si kandidatë. Pra, dhe në moment që në klasin bëhet fjalë që bileta që do paraqitet para zgjedhjeve amerikane është Kamala Harris plus dikë tjetër, se cili guvernator do të jetë, këtë është një çështje demokrate, por qartësisht ata nuk përse kanë luksin e kohës dhe nuk kanë kohën në avantajën të tyre. Unë të falenderoj shumë, profesor, për të lidhje të drejtë për drejtë, të cilën realizuam së bashku në këtë moment e kur me vërtet ky ishte lajmi i parë dhe lajmi më i rëndësishëm i ditës. Të uroj punë të mbarë. Natën e mirë.
Natë të mirë. Ne ndahemi të nderuar të shikues nga profesor Lutfi Dervishi për të vazhduar tani me një lidhje të drejtë për drejtë kësaj here në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do të lidhemi me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Medlir Mema. Medlir, përshëndetje dhe mirë se vjen në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ne ishim sot së bashku në ditarin e fundjavës ku folëm pikërisht për mundësitë e dhënies dorëheqjes nga ana e presidentit Biden. Dhe më vonë kjo realizua mbase vetëm 2 orë pasi kishim komunikuar me aty CNN. Çfarë mund na thoni më tepër nga reagimet të cilat ju i keni ndjekur në këtë momente në media apo rrjetet sociale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Reagimi ka qenë sigurisht pjesërisht mbështetjet e Biden janë të më themi të pezmatuar, por në tërsi reagimi nga ana e paktën e majtë e elektoratit amerikan ka qenë pozitiv. Sidomos edhe ka qenë mbështetje që është dhënë ndaj zonjës Kamala Harris, sepse shikohet si një moment historik, sepse nuk është se gruaja e parë, sepse edhe Hillary Clinton ka kandiduar për poshtë, një gruaja e parë me ngjyrë që kandidon për një biletë prezidenciale për një prej dy partive kryesore. Por ajo që duhet të them, ndoshta edhe për ndjek për komentin që u bë më parë nga të tjerët, është që nuk është vendosur që zonja Harris do të jetë në fakt kandidatja. Ajo do të ketë një për disa kandidatëve të cilët do të paraqiten në konventën e ardhshme dhe ndërto pasaj delegatët në atë konvent do të zgjedhin kandidatin e mundshëm. Sigurisht që ne nuk e përjashtuam të, pra për ne po e shqyrtonim iden e Kamala Harris në këtë pozicion, pra në pozicion e kandidatës, dhe sigurisht do të ketë edhe kandidatë të tjerë. Po ajo që shumë mirë edhe e vure në duke me dlirë ishte pikërisht fakti se ajo është kandidatja e parë femër me ngjyrë, po dhe që është kaq afër marrjes së postit të presidentit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, diçka që Hillary Clinton nuk e arriti dot. Jo, patjetër. Edhe për sa për të vijuar gjithashtu edhe sa pyetje më parë që bënden me reagimin në mes sociale gjithçka tjetër, sigurisht një për kritikave që do të bëhet në vazhdimsi tashmë Partisë Demokratike është që ky proces në fakt nuk është demokratik. Sepse zoti Biden ka marrë mbështetjen 50 milion votuesve gjatë primarëve, dhe largimi i tij tashmë nga fushata prezidenciale nuk kupton që kushdo që do të jetë kandidati i Partisë Demokrate do të ketë një lloj reje, një lloj hije, dyshimi mbi legitimitetin e tyre demokratik për shkak se nuk do të jenë të votuar drejt për drejt nga përfaqësuesit e mosaq nga votuesit e Partisë Demokrate, por në fakt do të jenë të votuar nga këto delegat të për që në një farë përfaqësojnë këto vota, por që tashmë nuk janë zëri i plot i gjithë votuesve demokratë. Pra, do të kemi probleme në vazhdimësi, do të kemi edhe mendoj që dhjetë edhe një prej këndeve të sulmit nga ana e zotit Trump, që ajo nuk përfaqëson, në fakt, ose kushdo që është përfaqësuesi i biletës demokratë, nuk përfaqëson në fakt vullnetin e votuesve demokratë dhe si vedhim ka mungesë të legitimitetit për këtë. Por, në kjo të pak të në hapë të një derën, një hapë mundësin, Partia Demokrate ka gogja kandidat të gatshëm për të shkuar për dalë për para, mos harojmë që është gubernatori Newsom i Kalifornisë, është gubernatoria e Michiganit, Gretchen Whitmer, pasaj kemi dy gubernatorë të tjerë, njëri nga Kentucky, tjetë nga Pennsylvania, edhe për të tjerë pasaj kemi edhe zonjën Harris. Pra, janë një seri kandidatës të cilët unë mendoj që kanë aftësinë për të çuar përpara temi interese e Partisë Demokrate. Unë këtu ndoshta edhe duhet të rritë eksperti thashë edhe në mëngjes, ose më pak në mëngjes për mua, po pak më parë për ju, por mes ditë për ne, po. Gjatë pas ditës tuaj. Ajo që thash është që në këto momente për Partinë Demokrate, ose po udhëheqësit themi të Kongresit Amerikan, që janë demokrat, qëllimi kryesor nuk është në një farë mënyrë ndërzuar që ndoshta shpinë e bardhë mund të edhe mos sa fitojnë. Por qëllimi i tyre kryesor në këto momente është që të ndalojnë hemorragjinë e mbështetjes të votuesve amerikan ndaj Partisë Demokrate, të synojnë të mbajnë senatin në duar në tyre, sepse e kanë, dhe të rifitojnë, sepse janë vetëm 5-6 vënde në dhomën e ullët, për të rifituar ato vënde, që në këtë mënyrë pasaj të pak në kënjë mënyrë për të kontroluar ato instiktet e zotit Trump, të cilë mund t'jene ekstreme, si pas me ndimit tyre. Dhe shumë në këtë kontekst, u më ndoj që kjo është lufta, kjo është betejë që u bëhet, por si sash, procesi, ka një proces, për momentin në konvent, mund të diskutojmë se si mund shkëve përpara përse këtë zjedhe e kandidatë të mundshëm. Të shoh pak pesimist përsa i përket fitores e demokratëve, duket sikur me të dorëheqje i është vënë vula një fitore të Donald Trump, e shetë të tillë si të mundshme?
shoh entuziazmin e votuesve republikan, që është shumë e lartë se entuziazmi e votuesve demokrat. Pra, Amerika është një vend 50-50. Është një vend që në fakt që të gjithë votojnë, shkon pak më shumë dhe djatën se sa në të majtën. Pra, anon pak më shumë dhe djatën se sa në të majtën. Por, kur votohen, në përgjithësi, ka një diferencë 1.1 ose 2% të votuesve. Ka raste historike kur sigurisht që vota pasaj shkon shumë në të tindë njëtë apo tjetët. Por, edhe si kur të kemi një votë që është pëtuese gjysë e gjysë. Ajo që të bëjë dallimin në këtë rast, është entuziazmi i votuesve për njërën partia apo tjetërën, dhe me ajsa pashën në konventen e Partisë Republikane, ka një entuziazm për zotin Trump dhe për zotin Vance, që ka edhe një energji të një fushatës të tyre. Tani, avantajë të demokratëve është që kanë akoma 2-3, më thime 4 javë të tjera për konventen e tyre, dhe konventet gjithmonë diqen me një rritje të mbështetjes të partijë që sa po kanë bajtur konventen e tyre, sepse ke 3 ditë, që është vetëm reklam për partinë, për çdo kandidat, për çdo individ, jetë duke bërë reklamuar për atë, e shu që njëzit fond të dëgjojnë, fond të kushtojnë vëmendje, edhe në këtë kontekst, ko ka për partinë demokrate për të këthyër të një rrugën edhe për shkuar në dretimin tjetër. Po pothuaja që logaritjet në kongres, ose në udhëheqësit demokratë, ka qenë më shumë në aspektin le të ruajmë to që kemi, ndoshta të fitojmë pak edhe domën e ulët, që minimumi të ruajmë to institucione, dhe të kemi një mënyrë për të mbrojtur ndaj temi sulmeve të zotit Trump që mund të bëjnë temi politikave të majtës. Por nuk do të thotë që sigurisht vota nuk është hedhur akoma, edhe në fakt shumica e amerikanëve akoma nuk kanë filluar të kushtojnë vëmendje, ne po kushtojmë shumë vëmendje këtu se sa ata e kanë kushtuar deri pas javës së parë shtatorit. Atëherë me të vërtetë fillon fushata elektorale. Çdo gjë nga para një viti deri tani është thjesht një parathënie. Një para, ndoshta mendojmë, shikojmë ca shenja, por gjithçka fillon me të vërtet në shtator. Dhe aty duhet të fillojmë me të vërtet për të parë se çfarë do të jenë temi e ardhmja për një parti ose për tjetër. Dhe mendon pra se kjo nuk do të ndikojë në politikën e brendshme dhe në mbarvajtje në Shtetet Bashkuara të Amerikës deri në momentin e zgjedhjeve të ardhshme? Në falim, në qësas, mund të vash përgjë pra, në sensin që Biden tashmë ka të ndorheqen nga kandidatura, duke që ai edhe si president tashmë është një pozicion mjaft të lëkundur, i sëmur me koronavirus, a do të përkthehet kjo në ndonjë tronditje të brëndshme të sistemit të shtetit amerikan, apo asgjë nuk ndjehet deri në momentin kur të zgjidhet president i ardhshëm? Kjo është pyetje në fakt shumë e mirë, janë disa elemente, së paru mendoj që kjo ka qenë edhe pak temi paralogaritje e zotin Biden është që një president i cili deklaron që nuk do të kandidoj sërish është një president i vdekur, pra nuk ka më në sensin politik, po, nuk ka fushi fare për të ngritur ose për të quar për para agendën. Nuk ka asnjë forcë për ndryshim. Nuk ka forcë politike, se që gjithë janë përqëndruar në personin tjetër që do të jetë pasaj pasardhës i tij. Kështu që vetëm ajo që zoti Biden nuk të e thash në fakt, edhe pas atentatit për vrasjen e zotit Trump. Tha që ky është momenti më i mirë për zotin Biden për të tërhequr, për të thënë që unë jam baba i kombit, në këtë moment unë duhet të përqëndrohem në pajtimin, në krijimin e një lloji për tensionimin e temi e situatës në vend dhe dua t'i hap vendin një brezi të ri. Edhe duke bërë diçka të tillë, ai do të kishte fituar shumë pikë sa tani 2 javë më vonë. Gjithsesi, më mirë vonë se sa kur, dhe unë mendoj që do të shikohet si një gest i cili është pozitiv, sidomos në këto momente ku edhe polarizimi në Shtetet Bashkuara është i lartë. Ai tani ka aftësinë dhe ka mundësinë për 6 muaj të ardhshëm të përqendrohet më shumë në uljen e tensioneve dhe në retorikën. Në aspektin e politikës është i vdekur. Janë edhe kjo problematike në dy aspekte, një është çështja e Ukrainës dhe Rusisë, dhe dyta është ajo që po ndodh me Izraelin. Kryeministri i Izraelit do të vijë dy ditë të ardhshme në Washington DC, do të flasë para Kongresit Amerikan, dhe jam i sigurt që do ta përfill fare zotin Biden, sepse nuk është më ai që do të marrë vendimet për të ardhmen. Nga ana pozitive mund të themi që një zoti Biden i cili nuk ka më interes për do të votohet apo jo, është më i lirë. Mund të marrë vendime më pak politike një farë mënyre, vendime që ndoshta janë më të mira për Amerikën dhe jo për kandidimin e tij si president. Edhe kështu që është diçka që është për të parë, për të ndjekur, nuk ndodh shpeshherë diçka e tillë, por ja që e kemi parë sy ato. Megjithatë, ai duke i pra Biden duke shumë i vendosur për të vazhduar garën deri në këtë moment. Mendoni se ky ka qenë një vendim që e ka marr personalisht apo ka qenë i shtyrë dhe i detyruar nga forca të tjera të brendshme brenda partisë dhe mbështetësve të tij? Ashtu bëhet fjalë që është një vendim i detyruar, nuk është vendimi i tij. Është një vendim i cili është detyruar nga të tjerë. Pa të ditësh në fakt ishte njoftuar, pra kjo është një dorëheqje e paralajmëruar.
sepse para të vitesh në media të ndryshme është komentuar që në fakt personat janë saktuar që të bëjnë shënimin për deklaratën e tij, mos harrojmë që akoma nuk ka bërë një deklaratë publike, vetëm ka dëgjuar një letër, një mesazh në Twitter ose në X. Dhe pastaj për të gjitha këto gjëra që po ne diskutojmë sot, në fakt janë diskutuar para të ditës, janë paralajmëruar. Pra dihej diçka aty, unë mendoj në fakt që tërheqja e aty në Delaware me sëmundjen ndoshta ka qenë një mënyrë për të gjetur pak kohë për të venduar më shumë. Në lidhje me se kush ja dha mundësinë ose kush e detyroi atë për të tërhequr, nuk ka asnjë pikë pyetje këtu. Është zonja Pelosi, është zoti presidenti Obama, janë persona të tjerë, edhe financiarët e mëdhenj të Partisë Demokrate, të cilët i kanë thënë ose ik ose nuk kam më lek për fushatën tënde elektorale. Në fakt u pezulluan rreth 90 milion dollar që do të dhuroheshin kësaj fushate. Kështu që u bë qartë që zoti Biden nuk kishte më mbështetjen e atyre që ne quajmë super delegat, jo delegatëve të primarëve, por atyre që janë të mëdhenj të Partisë Demokrate, që janë establishmenti i Partisë Demokrate. Sot disa senatorë folën edhe për tërhequr. Gjatë gjithë javës ka pasur pik një lloj kërkese për të heqjen e tij nga kongresmenë të ndryshëm. Kjo ka qenë një përgatitje e, themi, ka qenë diçka e përgatitur. Edhe zonja Pelosi, që deltonte Kongresin Amerikan për një kohë shumë gjatë, mendohet që ka qenë edhe krye inxhinieria nëse ose krye arkitektja e kësaj lëvizje. Të falenderoj shumë Medlir për këtë lidhje të dytë që realizove me ne ditën e sotme, por duket se ishte e nevojshme, na ke mbajtur të informuar duke na sjell informacionet e fundit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht edhe këtë vendim të Joe Biden për të dhënë dorëheqjen i parë erdhi nga ti në studio tona. Faleminderit edhe punë të mbar. Faleminderit. Donald Trump ka reaguar pas vendimit të Joe Biden për të tërhequr nga gara presidenciale, kandidati republikan për presidentin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, në një telefonat me CNN disa minuta pas njoftimit të bujshëm për të tërhequr, u shpreh se Biden do të kujtohet nga historia si presidenti më i keq që ka pasur ky vend. Joe Biden nuk ishte në gjendje për të kandiduar dhe aq më tepër për të shërbyer. Kur nuk ka qenë në gjendje për këto gjëra? Ai e fitoi postin e presidentit me gënjeshtra dhe fake news, shkruan Donald Trump. I ashpër në reagimin e tij ishte edhe kryetari i dhomës së përfaqësuesve të Shteteve Bashkuara të Amerikës, Mike Johnson. Presidenti Joe Biden duhet të jap dorëheqjen më një herë, deklaroi lideri republikan dhe kryetari i dhomës së përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Mike Johnson. Nëse Joe Biden nuk është i përshtatshëm për të kandiduar për president, ai nuk është i përshtatshëm për të qenë president. Ai duhet të jap dorëheqjen më një herë, shkroi edhe kryetaria e dhomës në X. Ne ju rikthehemi të nderuar televizionistë lajmeve nga vendi i ngjarjes së rënd të të shtunës në mbrëmje. Kamarieri i lokalit ku ndodhej edhe shënjestra Shyqjo Kalemi në Memaliaj dhe një klient tjetër i rastësishëm janë dy të pafajshmit e radhës që humbën jetën në këtë atentate mafioze. Armand Bajrami, gazetari i CNN, sjell listën e atyre që nuk ishin shënjestra të përplasjeve kriminale, por mbetën viktima sepse u ndodhën në vendin e gabuar, në kohën e gabuar. Gledio Muka punonte si kamarier, ndërsa Marcel Çela ishte një klient rastësor në lokalin ku ndodhej edhe Shyqjo Kalemi, mbrëmjen e vonë të së shtunës në Memalijaj. Të dy mbetën të vrarë nga breshërit e pakontrolluara të zjarrit të shtëna drejt Kalemit. Pas ngjarjes, policia përjashtoi mundësinë e një lidhjeje mes tyre dhe atentatit. Në këtë mënyrë, Muka dhe Çela listohen fatkeqësisht tek të pafajshmit e radhës që mbeten viktima të përplasjeve të grupeve kriminale në vend. E njëjtë ishte edhe 58-vjeçarja Mimoza Paja, e cila punonte si banakjere dhe kamarjere 16 orë në ditë në një lokal në pronësi të Fatjon Muratit në zonën e Domboskës në kryeqytet. Mes kësaj pune, siguronte jetesën e saj dhe të mbesës 10-vjeçare. Jeta ju ndërpre marsin e vitit 2023 nga breqërit automatike të qëlluara drejt një tavoline ku ndodheshin familjarë të pronarit lokalit. Xhamat e thyrë nga plumbat lënduan edhe vajzën e mitur. Po në mars 2023, breshërit e shtona drejt fasadës o godinës o Top Channel, ngjarje ende pa autor, lanë të vdekur në vend pa alkolën, që punon të si roje nate. Si pas hetimit, kola nuk ishte objekti sulmit. Më 4 janar 2022, Erion Çela u vratë teksa po konsumonte një kafe me miq në një lokal në rrugën Don Bosco në Tiranë. Si pas një të penduarit të drejtësisë, që zbardhin ngjarjen 2 vjet më vonë, atentatorët kishin gatëruar shënjestër.
Krimi i porositur nga Belgjika nuk ishte asnjë lidhje me të Rion e as me katër të tjerë të plagosur në ngjarje. Në qershor 2021, një konflikt për hapsirën e shezlongëve mes familjeve Ferracaku dhe Gocaj në plazhin e Velipojës shkaktoi një ngjarje me 4 të vrarë dhe 2 të plagosur. Mes të vrarëve ishte edhe Musa Enzeneli, një 20 vjeçar që kishte nisur punë vetëm një ditë para ngjarjes në hotelin e familjes Ferracaku. Viktimës ju gjetën veç 30 lekë në xhep. Ndërsa Shpresa Basha, halla e Marklin Hakos, u vra gabimisht në mbrëmjen e 21 shtatorit 2019, teksa një grup personash hapën zjarr për të eliminuar nipin e saj në fshatin Zez të Krujës. Vazhdojmë dhe flasim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zëvendës presidentja Kamala Harris shikohet me shqetësim nga kampi republikan. Harris, 59 vjeçë, ishte senatore amerikane dhe prokurore e përgjithshme e Kalifornisë, do të mund të jetë gruaja e parë që të bëhej presidente e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nëse do të zyrtarizohet si kandidate e partisë dhe do të mbizotërojë në zgjedhjet e 5 nëntorit. Ajo është personi i parë afrikano-amerikan dhe aziatik që ka shërbyer si zëvendës presidente. Mandati i saj 3 vjeçar e gjysmë në shtëpinë e bardhë është karakterizuar nga një fillim i dobët. Sondazhet e fundit theksojnë se Harris mund të jetë kandidate e fortë kundër Donald Trump. Disa demokratë besojnë se Harris mund të aktivizojë grupet me prirje demokratike, entuziazmi të cilëve për Biden është zbehur, duke përfshirë votuesit me ngjyrë, votuesit e rinj dhe ata që nuk e meritojnë trajtimin e Bidenit për luftën Izrael-Hamas. Harris do të merrte përsipër paratë mbledhura nga fushata e Bidenit dhe do të trashëgonte infrastrukturën e fushatës, një avantazh kritik me vetëm 4 muaj përpara ditës së zgjedhjeve në 5 nëntor. Të nderuar televizionistë, ne këtu e përfundojmë këtë edicion. Për zhvillimet më të fundit na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Faleminderit për vëmendjen.